Bismillahirrahmanirrahim. Hoxhë nderuar, mirë se gjetëm në fshatin Batinc, në xhamin që ke shërbyer vite me radhë. Faleminderit për mikpritjen. Mirë se keni ardhur në fshatin Batinc, në xhamin e Haxhi Sabris. Shumë faleminderes për miftinisë i cili zgjodhi të jem në moment si një revist të japi unë. Përndryshe fillojmë atë që duhet të fillohet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hamdi, falënderimi i takon vetëm krijuesit vetëm Allahut xhalla xhelaluhu. Kurse salavatet dhe selamet qofshin gjithmonë për shpirtin më të pastër, më të mirë, më të dashur në Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, sahabeve dhe të gjitha të që ndjekin rrugën e Allahut xhalla xhelaluhu. Fillimisht unë jam Ramadan Asani, i lindër në vitin 12/5/1954 në fshatin Batinc. Përndryshe jam i këtij fshati që ashtu që edhe një herë thon, shumë faleminderit edhe mirë se keni ardhur. Faleminderit. Hoxhë nderuar, je një prej atyre të cilat kemi përzgjedhur dhe kështu e kemi titulluar edhe misionin Një jetë në shërbim të Islamit. Prandaj kretë jeta juaj ka qenë në shërbim të fesë. Alhamdulillah, dhe është knasi për ne që të kemi në këtë mision që ndoshta do të na ndiqet vite me radhë edhe pas vdekjes tonë, pas vdekjes së të gjithëve neve do të ngelet një prej arhivit bukur të Miftinisë Shkupit, një hoxh i cili ka shërbyer vite me radhë. Hoxhë nderuar, do të fillojmë nga e para, atëherë kur ishe fëmijë dhe dëshira ite për të ndjekur mësimet e fesë në mektebin më të afër. Unë, thonë si fëmijë, mësimet e para të Kuranit, edhe pse kisha shumë dëshirë, por dihet fëmija si fëmijë i vogël, por më shumë ato që më kanë ndihmuar dhe më kanë udhëzuar oshin prindët, baba dhe nana. Ashtu që mësimet e para, elifin, apo elif ben, të thomi, i kam ndjekën të baba. Dhe Kuranin e kam mësuar të baba. Jo vetëm unë, se baba është konën shumë e ka dasht Kuranin dhe është konë një që se di a mund të kesë ashtu hatë që shumë lexon të Kurani Kerimin. Dhe jo vetëm unë që kam mësuar taj, po edhe fëmijët e tjera edhe mahalla ati që janë konën kanë mësuar të prindi të baba i. A prindi ku kam mësuar hoxh? Prindi është konën jetim është konën. Po atë që është konën jaftë që të hoxha i atërshme që është konën, një Abdelhamid është konën, edhe të aj ka mësuar Kuranin. Nuk ka ditë tjetër gjuhë, përveç se Kuranin, por Kuranin e ka di shumë bukur, shumë mirë, me të zhvite me këtë rregullat e leximit Kuranit. Ashtu që aj më ka ndihmu shumë dhe të thomi si talebe, mësimet e para i kam mësuar të baba të prindi. Allah i të inshallah xhenetin t'ja bën nasib. Amin inshallah. Hoxhë nderuar, pra pas ke qëndruar, pas ke qenë në mesin e një familje që ka dashur Kuranin. Prej kësaj ne nxjerrim që ti si hoxh ke dalë për një familje që brumi i saj ka qenë vetë Kurani. Ashtu është edhe jo vetëm ajo nëse di, inshallah Allahu xhaleshanu edhe nanën edhe babën thomi se aq shumë kanë ndihmuar. Nana ngritë me mua edhe ajo mi të kurash nuk dite të lexon Kur'an nana. Por e bën të vitin se din të lexojë Kur'an edhe ashtu rritë me mua dhe që ta mësoj mësimin e Kur'anit. Për babën për më të folim, baba aq shumë ka. Mosha të kujtohet hoxh, kanë shumë i vogël kur e ke mësuar. Mosha dorza jam konën që ti 7 vjet, 8 vjet jam konën. Mashallah. Hoxh pastaj mëse ka vazhduar shkolla fillore, ki krijt shkolla fillore mandej këtu në fshatin. Mbas shkollës fillore, si mësova mësimin, mendoj Kuranin, edhe atë bukur e mësova, dhe mësova për Kuranit disa faqe të Kuranit përmend që ashtu. Edhe atërës nuk ish mod të thomi dalish dhe të lexosh Kur'an, po unë si fëmijë
e kisha qef, shumë e kisha qef, dhe dilsha në xhami, posa që rish natët e xhamaja, dhe lexojsha Kur'an brenda në xhami ati. Por edhe ai xhamati atëhershëm kishte dëshirë shumë të ngjon Kur'anin. Mashallah. Jo që isha hoq apo ishte hafës, po qatë që e disha kishin dëshirë dhe mendje se prishin që ti dhe të lexoj Kur'an dhe të ngjoj Kur'an. Edhe ashtu që filloi ajo mandej. Ajo lidhja me xhamien. Po, me lidhja me xhamien. Ashtu në lidhja me xhamien, lidhja me Kur'anin, lidhja me xhamatin, po ashtu filluan të mduan ashtu në dhe sigurisht edhe ajo pakës edhe zoni ishte i bukur atërës si fëmijë. Dhe kjo ishte vetëm ai fillimi i leximit vetëm si hatme që bona Kur'an. Po, hoqë, mu më intereson kjo pjesë, më thonë e momenti që ti thuej, më thonë, une kismet Zotit dhe bona hoqë, edhe ki moment ti të ka kjo lidhje, po, kur e ki pas këtë njën, kur babës i ki thonë, une kam dëshirë që të vazhdoj rrugën për të borë. Ka lindë e dëshira ma shumë, që një natë kishin me vlut, për para u bante me vluti, thomi, dhe shumë xhamat kishte. Kishte edhe hafëza të studeniqoni ma shumë ka ardhen. Këtune e mbajnë ment atëherët ishe i njofët sezonin shumë bukër, kishte hafës Xhaviti i studeniqanit ishte. Dhe ka pas i Araqinës, në atë familjen ishte familje një hafës, emni Jakub Marua, dhe ka ndruaj jetë Allah me gjenet inshallah. Dhe unë si fëmijë, edhe unë mora pjesë më thirën, dhe kish musafir për Turqijes të fshatit tonë që i kanë shku në Turqi. Dhe ati, më si usësaj me vluti, për ato që ishin musafir të Turqijes, ato preferuan që të filloj dhe hafëzlëk, por të marrin Turqia atje të mësoj. Të shpia nuk e dishin ato. Atërës më hini ajo dëshira dhe qefi, si ti thomi, dhe kur jadha të shpia, ju thash shpijes babës edhe nonës, si thash, dhe ato mendze se prishin që ta marrë rrugë. Da, dhe aj që ishte ati aj avdush e kushin, katëndari joan, shkojnë Turqi dhe më ndajmë qëjti haber se të vish, dhe une shkova në Turqi atjene, për të mësu hafëzlëk. Vetëm hafëzlëk. Vetëm hafëzlëk. Edhe ajo ishe shumë një knaqësi e madhe për mu, e kisha qef, e kisha shumë që qef e kisha. Në Bajram Pash atërës të thirte, në atë medresën ishte Kur'an kursu, ashtu të thirke atine, pi fshatit, pi Shkupit dhe Kumanovës kishë edhe tjera talebati, para me që kishin shku atje, kjo ka konën 1970. A ma ndë një emër, ndë një hoqë i vjetër, kush e konë nëse mba me ndë një emër, të kujto? Ta tjetë? Po, atjetë në Turqi. Në Turqi ishte si direktori asaj medreses, ishte Abdullah e kushi. Abdullah. A pi Shkupi hoqë, hafës? Pi Shkupi ka pasur një tjetër dëkush prej Kumanova, i mba mend ato shokët e tu? Shokët mi e kanë konën si kur që ishte Afës Irfani o shkonën për generacijet më të para që o shkonën. O shkonën Afës Emriju, pi Shkupi këtune. Ka pas një Afës Nadri, Turqi shkojti, një Abdullah ka konën, mandit Kumanova, Recep vdiqë Lara më të lesën që ishte i Araqinës atje, ne? Recep i Merin. Recep i Meri, edhe ajo shkonën. Për Kumanovës ka pasën, mandej, një Shaban ka pasën, një Qenan ka pasën, edhe të tjera vja Kumanovë. Normal. Por edhe një tjetër, një gjonë që ka pasë si hoqët i që më nëmsonte, i shkuën prej Macedonijës në Turqi. Isha fëzifuar shumë edhe ishte atine, por emnin të ashe Kumarovë, Allah rahmetali. Edhe dhe me thonë e keni pas kratë. Po. Hoqë në gjenja atje, si shku mësimët, mirë, si ka lutë? Ne shumë pak thomin në 6 muaj dhe i taune, dhe ligji i atërshmi Turqijes nuk lejon të trim edhe të mësojmë ashtu dul një ligj, dhe u desh që pa tjetër shkojmë
nxjerrim leje, po të kemi drejt qitërim edhe të mësojmë atje. I erdhe një me emën Esat e kushin, prej ardhen i kishte Boshnjak në Turqi, dhe ajna mur krejt neve që ishme ati në si talebe, shkum u thirë ka jetë Dordonxhi Shqybe, ashtu e thirshin atone, për me ndreq ato dokumentat. O shkone në bajnë ment, ditë e gjumo ishte, dhe ka fundi i ditës ashtu në 2 ora ka konë. Ai e boni që krejt për më hazër ishin në shkruun, krejt ato dokumentat, dhe ai shkojti, ai sa shkojti, ai ishte njëri madh ku e di unë ai Esati, neve të gjithë që ishmi ati në, që se ne kishim marrë dhe pasoshat neve ati. Ne i murën pasoshat dhe na murën në shtinë në burg. Dhe shumë ronë të ishte ai burgi atinve, krejt që ishmi talebet, përveç se Afosirfoni nuk ishte në burg, s'ka konë në burg. Tjerat neve që ishmi që i përmenda që të jemnat, krejt që mi konë në burg, kemi konë, mandaj në kanë marrë, në kanë zjerë për Turqijes, në drene, kufi në i kanë dhonë pasoshet, edhe kemi ardhen, kemi këthi, edhe që ajo ishte e Turqijes. Hoq, nuk ka përfundu këtu, Korani me ndërprerën me këtë burgin, po ka vazhdu masa nejna prapë. Pastaj dhe me thonë në rukëtime tjera, hoq. Mandej, ajo si u prish, prak mu prish ajo regli, se më të vërtet rond ishte ti të ndërpresisht se apëzlëk ishte, du çdo ditë jeni të kesh lidhjen lezimit të Koranit. Bona një pauzë dhe mundova prap këtu në ambasadën e Turqijes të boj letra dhe të kthejem prap atje. Po nuk pat sukses, atëheres pa tjetër, shkova në Tetov, të Hoxha Allah i Gjennetin t'ja jep, Hafez Haliti, dhe vazhdova të aj Hafezlëkin mandej. Hafezlëkin vazhdova në Tetov? Vazhdova atje Hafezlëkin, dhe atje mbarova dhe Hafezlëkin mbarova. Ama me kushtet, jo si në Turqi, kushtet në Turqi ishin shumë bukër, shumë mira, për mësim si talebe. Ama në Tetov... Çfarë kushte, hoqë? Se, më shemë na zakonisht si Miftini mundohena nëpërmjet instituteve, kena kriju shumë kushtet mira për hifz. Besoj që kjo është një motiv. Wallahi, unë jo mi plakja një 70 vjetë kam për mo. Kur e ktheja të kërlentën atërit, edhe kur i shof tash, edhe vetë kur talebet e mija që i kisha që i mësu. Ato kushtet e atëherës, ato janë konën për kërkondi, janë konën shumë të shtira, janë konën kushtet. Shtirë, ndash me dresja, ndash me këtepe, ndash që është instituti për hëfës, kushtet i kanë shumë të mira, i kanë aty. Nësë kemi pas këtoj, ne në gjuj kemi ndajten ka 2-3 orë, ashtu në që pa tjetër ishe. Po e shka ish ma e keqet se dimdët të mdhoja ishin, ftoftat mdhoja ishin. Nuk kisha ku ndrej me tabuta atje flenjshë. Tabutat atje, ti që atje do të flenjsh, me një zjarë, pak zjarë ma shtu të zjarë, u mërdhish me gjithë atë. Shumë të shtira ishin kushtet. Me gjithë atë, dëshira ishe shumë. Dëshira e madhe. Shumë dëshira e madhe. Dhe... A ki qëndru, hoqë, më faqë që të ndërprej kështu her pas herë, ki qëndru, ki flet në Tetov? Po, kon flet, ati kon flet, neni. Ati kon flet, ati kon mongar, ati krejt. Edhe e kon pasoshën shumë mirë, Allah i me gjenet të asojtë. Hoxha, së vëllëkin kërmike, me mu ati hajke, po. Mashallah. Aj më i këtë të hajni. Atë që ishte... Ai që ishte e vetja? I vjetë, po, shumë, Allah i me gjenet, inshallah. Ishtë përblefi shumë. Ashtu që shumë rënd ishte, shtir ishte, kushtet e këshia ishin, por ajo, kur diçka e don, i haron këtë ato rëndësijat. Hoqë, kur e këthi pak që ka pjesë më interesant, si hafozi Koranit, keni pas një ceremoni, ki gëzimi kërja ki këmtu edhe lajmin, edhe babës, edhe nanës, për këtë lajmë shumë të madhë, që djalin këtë ras është bonja. S'kam fjalia ashtu të regoj që baba dhe nana, familja, po saqërish nana dhe baba. Aqë gëzim të madhë që kanë pasën, kur atë ditë është bo ajo ceremonia, kur atë ditë i ka pa, thomi, kur të shef me atë veshjen, me gjibe, me asoj edhe, ajo është një knaqësi e madhe për prindin. Jo për prindin, po edhe për familjen. Por edhe për fëmi, si fëmi, a di kur të shef ashtu në atë veshje, mi njëherë fillon diçka ndryshon ajo gjendja dhe munduan edhe ato atëherës të të bëjnë segi. Të të bëjnë segi, ashtu. Ka konë shumë... Gëzimi madhë për këtë fshatin, besoj ka pas. Edhe fshati krejt...
ashtu atë ditë është traditë ishte përpara të neve këtu në, kur u bënte ajo zatim u shkonën Hafës Feriti u shkonën i pari, mandej une dhe s'ka pas tjetër Hafës. Tashmë më kanë filluar. Alhamdulillah. Edhe ashtu që shumica e fshatit edhe kanë ndihmuar për atë ceremoninë atë diqme që kanë ardhen hoxhallare, xhamate, musafire krejt, por edhe thomi ajo gëzimi madh. Gëzimi madh, alhamdulillah. Pastaj ki vazhdu në Mali shkollën e mesme? Mandej kam vazhdu për shkollën e mesme dhe mbajsi e kriva shkollën e mesme e pash që me hafëzlëk vetëm nuk mjafton dhe gabim është ai i cili e mëson vetëm Kur'anin edhe nejnë vetëm me Kur'anin ashtu ne pashku të vazhdojeni. Kur'ani është shumë bukur njëri ta mëson edhe ta kënd krije. Ajo është një armë e madhe për atë njerin të thomi, ama vetëm me ndejt vetëm me Kur'anin dhe mos me shku të vazhdon, gabim është. Ashtu që mandej edhe prindet më dhanë kurash që vazhdoj tutje. Por edhe atjerë s'fillova edhe une vetë dije se më i rritur. Hoq më intereson kjo pjesa kur ki dal imam për s'pari herë. Do me thonë, e mban mend këtë pjesë, normalisht është pak një siklet, edhe pse ti si hoqë je mësu me xhamatin, ki qëndru, je koni lidhur me xhamin, por besoj që e mban mend këtë pjesën kur une vërtet Kur'anin krije kisha, ama me dalen në mihrab, shumë është randë është. Po sa qërisht sjefte kur del njeri, është vështirë është. Mbajnë mend të terit është konën, se kur nuk ka xhamat shumë, nuk është aq problem. Ama në Ramazan, Taravih, kom dalen, kemi pasën një imam ati, se ne gjithmonë kemi pas të hujt imamat, s'kemi pas vendaleti. Afas Hamet e kanë kujti Sëllarevës, a ishte në Afas dhe o gjemir ishte, edhe kur ti e mendon se mbas ti e kije një Hafas, një shumë randë është, dhe me të vërtet, ashtu kisha, siklet kisha, si mi thonët, ditët e para, apo fillimi. Shkollën mesme hoqë e ki kryer në Prishtinë, në medresën Alauddin, po. Mba mend dhe një shok profesor që ki të kanë ndihmue, që ti me kri me sukses. Po tash ato këtë janë, Molla Sadria që ka konën, ka pas Rashiti ka konën, Hasan Nai ka konën. Qish keni kalu hoqë atje, mirë? Po, alhamdulillah, mirë. Neve, se di unë për veti thëmë si hafës, zraj Kur'ani, në landët e qera shumë në ndimon të jeni. Me të vërtet, ashtu s'kisha probleme. Asë një landë. Asë një landë nuk kisha probleme. Hoqë, pastaj e ki marrë një udhëtim bëgjit largët për ta kryer fakultetin dhe më intereson ki udhëtimi si ka qenë, jeta si ka qenë studentore në Medinën e pejgamberit sa. Neve një herit për me shku në studime në Saudi, ishte problem atë herit. Po, Allah të më shëran dhe gjenetin që është shkon Jakub, shovës. Se mbijem një kum haru tash, ka vdek Allah me gjenet inshallah. Ati ja kom dhënë dokumentet, dhe a i ka qua atje, dhe mbas një vitit ka ardhën e pranimi, edhe kam nisën, në Sham atje kam marrë vizën, dhe kam shku në Medine. Në Medine, edhe kjo është që kishmi bëllë shokët e tona që ishin, por kënaqësi ishte që të shkojsh edhe t'jesh student talebe në vendin e shejt, vendin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Sa vite ki qëndru hoqët, ja? Shumë kom qëndrua, afër 6 vjetë. 6 vjetë. Ki pas vështirësi me gjuhën arabe? Në fillim po, kom pasën, në fillim ko e kisha, po më dimojti se unë një vit të i prit dokumentet, shkova në Sham, edhe atje hina me një shkollë që të mësoj gjuhën, edhe ajo më dimojti mandej atjene. Ama prap, sa do që të gjuha arabe është, jo gjuha e katonarve, por gjuha
gramatika është e rëndë. Hoqë më interesant pastaj kur kthehesh tu në vend lindje, pastaj dëshiroj ta prek edhe këtë pjesën e xhamis ku jena këtu Hadis Sabri, që atë dhe me thonë është ndërtu dhe çfarë gëzimi ka pas. Unë e kam ktheje për atëqit në 1984. Kjo xhamia është konën, s'ka pas vetëm një xhami ka konë në Batincë këtu. Xhamia e vogël ishte. Dhe ka tundi u shtua, thomi, për fshatërve që vishin dhe dhuaj numri atinve dhe nuk i nëzita e xhami. Ashtu që kish nevojt ndërtohet xhami, por ajo koha atërshmit dhe ligji atërshmit nuk lejoshin që xhamia të bëhen. Po Allah ti falemendrojmë që u bon si e bon, atëheris me atë fuqin edhe me atë dashjen edhe ndihmën e Suleiman Rexhepit, reisit, që ishte i pari, ai ndihmojti për këtë xhami ka ndihmuar shumë për të ndërtuar xhamia. Pa leje o shkona në xhamia. Atëherët nuk kishte leje, edhe ashtu që u ndërtu xhamia. Dhe si u ndërtu xhamia, gjumon e parë e kam falë unë. Qiket në hutbe dhe në mihrapin, gjumon e parë e kam falë unë. Një. Ramazanin e parë, po ashtu unë e kam konë këtë xhami, seftë u barusa u bo xhamia, me fukarallëk, me moskomje, me shumë rëndësia, ishte atëherës, nuk ishte ki gjemat që është i sot. Ki gjemat i sot që më është i pasët është. Dhe tash këto mund të bëjnë, qka mos mund të bëjnë. Por atëherës ishte shumë rëndë, ishte të ndërtohet xhamia. Hoxhë nderuar, jenë ndoshta prej asoj gjeneratës parë që ke qenë në Medinën e pejgamberit Asam, pak mi të se diçka tjetër lidhe me këtë, ke pas dhe një shok prej Maqedonie që mba mend, nëse eventualisht mba mend një emër, edhe a ka pas vështirësi jeta atje në aspektin financiar, në aspektin material? Shif, pitja është shumë me vend, se përket si talebe, në për vendit tonë shkojmë një event ishte atëherit e koha jonë, për vend që i zbesoshin apo vend komuniste, dhe shkojmë në atë vendin atje ku qëtër regël, qëtër liq, qëtër jetë, krejtësisht ndryshe, janë i për vendit tonë të kur shkojmë atje, dhe ashtu që atëherit e okonën të thomin 7-ën, 8-ën, 9-ën atjene, ishte ligji mrenda në Saudi, në universitetin, profesorët ishin ma shumë të jashmit, krejt ishin të Egyptit. Të Egyptit? Të Egyptit, po. Ajo ishte një pasurie madhe, ishte një dita shok për Maqedonisë apo për bivshe cëllë Jugoslavijës atërshmit, në krije o shkonën, Recep Boja o shkonën. Allah me gjennet i shalat e në. Mandej ka pas Muhammed Jakub Elmazi. Edhe ai tash nuk e di, më thanë se ka ndru jetë, a më shkonë shumë buni mirë shkonë. Generacijet që jemi neve kështu në që jemi konën, o shkonën Recep Nureddini, a i me shkonë alis generacije, jemi Shafia, këto dhe... Edhe tjerë që kanë ardhën mrapa. Këni pas agjilerë që kanë ardhën. Kanë ardhën, atërës me se prishmi neve si studenta, dvinë për vendlindjes, edhe t'i presim se në vinte e harushmi guhën atërës, me shpyrë t'i prishmi, edhe ishte shumë knarësia edhe atërës, shumë. Tash nuk ishte ajo gushë si është sot e haqjive. Ma pak njerës. Ma pak njerës kishte shumë respekt, edhe ato neve në bëshin respekt si studentane, ama dhe ne ju bëshim respekt. Kini u thu shpesh hoqë, për shumë, kini ardhë njerë në vjetë të familje? Kemi ardhën njerë në vjetë, kemi ardhën, kishmi të pagujt me. Se i përket finansisë, atje si studente ne kishmi bursë, mire kishmi atjene, edhe alhamdulillah, ju në kanë ndihmuar shumë neve. Librat i kemi pas për pare krejt, hajen për jeni kemi pas për paje, thomi këto ka konën shumë diçka për neve. E këndshme. Shumë mirë ishte. Alhamdulillah. Dhe me shok kemi konë shumë mirë jemi konën. Keni lujtë një futbal?
Keni pas dhe një angazhim? Ditët e gjumoja ashtu në, se vetëm gjumone, kishme tentin edhe gjumone, kishme pushim atje ishte, edhe me shok tilshmi pakës lushmi, se kishe nevojën. Kishe nevojën. Shumë mirë. Alhamdulillah, hoq, pastaj mas i kthejsh prej atet, mo nisin vazifat, nis angazhimi, nis amaneti. Po, nisën ato. Pastaj kur kthejsh këtu, ki bodi një vazife, të këtu këtë një xhami, ose direkt të xhamia ku jena edhe sot në intervistë? Një herit mas pari, kur kam kthej për atet, mas një vitit, jam pensuar në Bashkinë Islame. Bashkinë Islame. Po në miftinien e Shkupit, dhe mas miftinies më ndej në me atë në Isabeun, si u thirë ka jo edhe në fakultetin në shkencave islame. Dhe kështu që më ndej jam punsua si imam edhe si muallim, po sa qërisht të kjo xhamia kom bo shumë vazife kom bo, të xhamia Haxhi Sabriut. Ki gjemat është me të vërtet gjemat që e ndëron imamin, shumë e ndëron imamin, edhe respektojnë imamin, dhe janë gjemati i mirë është ki gjemati këtojtë, i kësa xhamiesin. Hoqë, më interesant, besoj që pak në mabetësi, për që kemi bërë para se të fillojmë me intervistën, më thej që je hoxha i parë i cili ke ligjëruar në këtë xhami. E mba mend atë momentin, atë gëzimin e banorëve. O shkon knaqësi, sefte është konën, si thash se gjumoja e parë është konën që e kom falë, dhe hytbja e parë, një. Knaqësi është konën se Ramazani i parë këtune, në këtë qërësi, që këtu të kjo qërësia, kom ba ligjerat, edhe kishin interes gjemati, atëhershmit, thomi, që gjematë është për më të vërtet kanë pas knaqësi, kur jo se qëka du të kalzojme, të kanë kalzu edhe hoxëllarët e përpashme, po gjemati ishe shumë respekt i bëshin hoxhës imamit, dhe për mu ka konë shumë knaqësi, ka konën që unë të tipin këtë kërsinë këtu, edhe të bëj vazife, bajromin e parë, po ashtu në këtë xhami e kom falë unë, dhe shumë vazife kom bëtë këtë xhamia. Mashallah. Inshallah Allah që jesi knaqët edhe... Inshallah. Hoxhë nderuar, të këtë xhamia, sa vite ke shërbyer, sa kohë ke kaluar, më intereson dhe me thonë edhe disa detaje tjera, por të fillim sa vite ke shërbyer. Unë kështu si që e bajnë me të në pikë, ka 1999-ës, kom bo vazife në këtë xhami. Kom fillua Ramazanët, 5 vaktet, kështu në, kom bo mande, kom pas një këshputje, se di cilën vitë shkonën, por prap të krarë kom fillu, herë kom fillu si muallim për fëmijët talebët të mësoj, edhe ashtu që mande gjatë kom bo edhe muallim. Muallim lëk hoq, e di, pak e ki problem, vështirë e ki se sa është numri i nxënësave, talebeve që kanë gjekë mësimet, por besoj që është shumë numri madhë, ka shumë gjenerata. Ka gjenerata shumë që i kanë dalën, bëjnë 1300 talebe ka pas, alhamdulillah. Për atin me bilim ka që i kanë bëri edhe hoxha janë bëti. Kanë vazhdu, tash kam di studente janë në Dubai, janë di zanse, kanë mbaru me dresen, por s'kanë vazhdu disat, ashtu që bëjnë 1300 talebe ka pas. Me këtebin e Haxhi Sabrija. Haxhi Sabrijas. Po. Tash ke një pjesë tjetër shumë interesante, dhe me thonë që për momentin një angazhuar edhe një xhami tjetër në një vend kogja interesant, edhe një sakrificë që ki rrugtimi ytë me Kuranin nuk ndalet. Besoj që po vazhdon edhe pse ndonjëherë po duket që ndërpritet, ama ti prap po e nis dikuni. Tash për momentin hoxhi je në Krima Pallankë, nëse nuk gaboj. Po, kishte nevoj, është në që unë mbajsi mbarova dhe erdhi imam i ri i kësaj xhamisë këtu në, atëherit unë u dësht të pushoj, thomi, dhe të merë vazifen hoxha i nderu. Kish nevoj dhe më thiri reisi
Dhe edhe pse me shëndetin nuk isha aq mirë, ama gjene kur e mendoj që ne kemi emanet këtë din, këtë Kur'an, këtë feje që t'ja u përcjellim edhe tjerve, edhe pse kushtet janë shumë të vështira, atje nuk janë sikur këtu të neve, por alhamdulillah edhe atje kam fillu, edhe jam të bo vazife, me gjithse shumë rand është atje, njerëzit mbas 100 vjet nuk kanë pat xhami. Po fat që Allah ju ka mësu, para të falenderojmë Allahit edhe të falenderojmë Bashkisë Islame që ato kanë gjetë një vend edhe kanë blet, jo kanë hap një xhami atje, dhe vazhdon ajo xhamia, por ato kanë hup islamin, nuk kanë islam të ato. Tash për fillimi si në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, kur ka fillu pejgamberi alayhis salatu wassalam, edhe atje është e njëjta situatë. Një situatë është, njerëzit emnat i kanë ndruar, i kanë bërë këtë një emnat krishterëve, po edhe shumë disa gjonja që nuk duhet të përmenden, po inshallah imani, hidajeti është në dorën e Allahu xhaleshanuhu, po se donaj, inshallah, edhe ato do t'i... Allah, inshallah, shpërblen, hoqë, për regjimin që e banë. Hoqë, më intereson diçka për fund, një mesazh, ne zakonisht kena nevojë si tri, unë jam një hoqë ma i rinë mosh, kena nevojë të ndëgjojmë për fjalët e juaja, sakrificën e juaj, dhe këto motivat, shpesh na nuk po mujmë me gjetë motiv tek imamat e ri, një stimulim që ata të kapin vazifën e imamit, të kapin vazifën e xhamis. Më thonë, shumë çka materiale, pak diçka për atij misioni që na ka mësuar pejgamberi sa. Faleminderit për këtë pyetje, por inshallah Allahi na mëson edhe kuptojmë atë që Allahu na ka nderuar. Nderimi më i madh është për një hoç që të ka mësuar ti të mësosh Kur'anin, të mësosh hadisin e pejgamberit, bësh i pari prisi i muslimanëve, edhe duhet të largosh për krijesat vetëm të ardhat materiale, të ardhat materiale, Allahu xhaleshanuhu i sjell ato. Ne ta bëjmë vazifën. Mos jemi vetëm të punsohem, atë mos e bëj të tjerën si duhet. Po tjese ajo çdo send për Allah tjese. Ti frigohet Allahu xhaleshanuhu dhe ta ketë në krijese jetë e zëvendësu ku i pejgamberin alayhis salatu wassalam. Pasi që jetë e zëvendësu pejgamberin alayhis salatu wassalam, për ti është një dhuratë e madhe është, edhe dia kimetin dhe dia vlerën. Inshallah Allahu xhaleshanuhu i vetëdison generatat e ri, apo hoxhat e ri inshallah, edhe janë më të mirë inshallah, edhe ja din kimetin, edhe i frigohen Allahu xhaleshanuhu, e marrin me gjithë zemër atë vazife dhe e krinë atë vazifen inshallah. Hoxha i nderuar, për fund keni familje, keni mbesa, më thonë, keni familjar, vazhdon ki Kur'an ashtu siç e nisëm me babën e juaj, vazhdon ti ta përcjellish edhe Alhamdulillah vazhdon i njëjti, sikur që ka vazhdu koha e babës, po ashtu vazhdon edhe të neve, edhe të familja nipnit e krejqirën, inshallah, njëtën rrugë vazhdojnë. Hoqë, shumë faleminderit që keni nda kohën e juaj të shtrenjtë që t'jemi zbashku në këtë emision. Dhash Zotë Gjellë Gjellalu që tjetë kjo intervistë, kjo emision të shërbeje si motiv për rritë tonë, për talebët tonë, për xhallarët tonë, për neve dhe për gjithë ata cilët do ta ndjekin. Ju faleminderit shumë, Allahu ju dha shëndet gjatë që të vazhdoni të jeni në kontributin ndaj fesë. Edhe unë në fund edhe një herë ju falenderoj shumë, ju falenderoj juve për se që keni ardhur, por edhe Miftiun inshallah, i cili na ka nderuar, e ka nderuar fshatin tonë Batincën, e ka nderuar edhe këtë xhamien që është xhamia Haxhi Sabriut, është me emën është kjo xhami, edhe inshallah do të jetë edhe më të qe. Allah që jep imër edhe atinve, Allahu që ndihmon në ato detyrat që i kanë,
sa ma letë inshallah t'i kri. Amin, amin. Faleminderit. Faleminderit hoq. Faleminderit. Përshëndesim me përshëndetjen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi wa barakatuh.